Qof lefduar Jezu Krishti të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Në këto momente, juftojmë të lusim së bashku, mbrëmësorën e partë të së djeles. Jemi në javën e 4 të kohës së ardhjes. Psalmet i marim nga java e 4 e psalterit. O hy më e anëndim. O Zot shpejto të më ndimosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni, fjalën shpëtuese të të gjithve që del nga goja e Atit, merë namën e pastër, Virgjër Marie Lume. Ta shtyt ndriçon shpirti qjellor me hije të ngjizjes, që Krishtin hyj ta mbartësh birin baraz me Atin. Kjo është dera e tempullit të shenjtë, gjithnjë e mbyllur, përveç princit tepërm, pragjet hynore i hapen. Dikur premtuar profetve, lindi para Luciferit, e lajmëron Gabrieli dhe Zoti për mbi tokë zbriti. Tokë ëngjujt të gëzohen dhe të kaldojnë gjithë popujt, i larti vjen i thjesht të shpëtoj që ka kishte vdekur. Krisht mbret i drejt, lavdia të qoftë ty dhe Atit, me shpirtin shenjt ngushëllues, ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë. Ja, është afër ai që e prisnin mbar kombet. Shtëpia e Zotit do të jetë plot me lavdi. Aleluja. Psalmi 122. Përshëndetje Jeruzalemi, qytetit të shenjtë. Se që gëzova kur më than, eja të shkojmë në shtëpinë e Zotit. Ja, tashmë këmbët tona shkelën në dyert e tua, o Jeruzalem. O Jeruzalem, qytet i ndërtuar me mjeshtri, thuaj se i tëri një copë të vetme je. Atje ngjiten fiset e Zotit, si pas regulorës në Izrael, për të kremtuar emrin e Zotit. Atje janë selit e gjykatorës e drejtsis, selit e shtëpisë e Davidit. Lutuni për paqen e Izraelit, u prifte mbara atyre që të duan ty, mbretroft paqja në muret e tua, dhe qetësia në pirgjet e tua. Për dashurinë ndaj vëllezërve e miqve të mi do të them, paqja me ty. Për dashurinë ndaj shtëpisë së Zotit hyu ton, do të lutem ti kesh të gjitha të mirat. Lavdi Atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Ja, është afër ai që e prisnin mbar kombet, shtëpia e Zotit do të jetë plot me lavdi. Aleluja. Antifona e dytë. Eja o Zot, mos vono, liroje popullin tënd prej mëkateve. Psalmi 130. Prej humnerës të thëras. Prej humnerës klithat e ti, o Zot, dëgjoje brit mëntime, leta dëgjojnë veshët e tu zërin e lutjesime. Nëse do t'im bashme në pa udhësit, o Zot, e kur do të qëndroj para teje, por të ti gjendet falja, që të dim të të druajmë. Shpresoj në ty, o Zot, shpirtim shpreson në premtimin e ti, e pret shpirtim Zotin, më tepër se rojtarët agimin. Më tepër se rojtarët agimin le të shpresoj Izraeli në Zotin, sepse të Zoti është mëshira dhe i madh është tek ai shpërblimi. Ai do të nxjerrë Izraelin prej të gjitha paullsive të ti. Lavdi Atit e birit e shpirtit shajt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Eja o Zot, mos vono, liroje popullin tënd prej mëkateve. Antifona e tretë. Erdhi plotësia e kohëve. Hyj e dërgoj birin e vet në tokë. Kënga marrë nga letra e Filipianëve kapitulli 2 rreshti 6 deri 11. Krishti shërbëtori hyjit.
Krishti Jezus edhe pse me natyr hy. Barazine vetë me të nuk e qmoj si një visar që smundet pa të. Por ja mohoj vetë vetës. E mori natyrën e shërbetorit dhe u bëj në gjashëm me njerëz. Dhe përka pamja jashtme. Duke i vetëm njeri. E përulli vetë vetën duke u bërë i dëgjueshëm deri në vdekje. Mu deri në vdekje në kryq. Prandaj edhe hyi e lartësoj tezve. Dhe i dha emrin që është mbi çdo emër. Që në emër të Jezusit të përkullet çdo gjuhë. I atyre që janë në qiell, në tokë e në nën tokë. Dhe çdo gjuhë të dëshmoj. Jezu Krishti është Zot në nder të hyjit atë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Erdhi plotësia e kohëve, hyje e dërgoi Birin e vet në tokë. Leximi i shkurtër, marr nga letra e dytë e Shën Pjetrit Apostull, kapitulli 3, rreshtat 8b deri 9. Te Zoti një ditë është si 1000 vjet, po edhe 1000 vjet janë si një ditë e vetme. Nuk vonon Zoti ta çojë në vend premtimin, si disa e mendojnë të ngadalshëm, por është i durueshëm me ju, se nuk do që ndokush të birret, por do që të gjithë të kenë mundësin të kthehen. Përgjigje e shkurtër. Eja dhe na shpëto, o Zot, hyj i gjithësis. Eja dhe na shpëto, o Zot, hyj i gjithësis. Na atrego fytyrën tënde dhe do të shërbohemi. Hyj i gjithësis. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Eja dhe në shpëto, o Zot, hyj i gjithësis. Kënga ungjillore magnifikat, antifona. O Emanuel, mbreti dhe ligjvënës ynë, shpresa dhe shpëtimi popujve, eja e në shpëto, o Zot, hyj i ynë. Kënga Virgjër së lume si pas Lukës Ungjiltar, kapitulli par, lërsimi shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e hare i brorit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim bi shërptor në vetë përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyj i gjithë pushtetshëm. I shajt është emri i ti. Më shira ti i brezni, më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahu të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin që të hanë. E të pasrit i nisi duar thatë. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vetë. Duke sjell në mend mëshirën. Si jo apa ti premtuar e tërve tanë. Në të mirën e Abrahamit të të pasarzve të ti në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Emanuel, mbreti dhe ligjvënësi ynë, shpresa dhe shpëtimi i popujve, eja e na shpëto, o Zot, hyj ynë. Lutjet e besimtarve. Për zemërsisht t'i lutemi shëlbuesit ton, i cili erdhi t'u asjell lajmin e gëzueshëm të varfërve, dhe t'i themi: le ta shohin të gjithë lavdin tënde. Shfaqu para të gjithë atyre që nuk të njohin, që ta shohin shpëtimin tënd. Le ta shohin të gjithë lavdin tënde. Emri yt le të shpallet deri në fund të botës, që të gjithë njerëzit ta njohin rrugën tënde. Le ta shohin të gjithë lavdin tënde. Erdhe për herë të parë në botë që atë ta shëlbosh. Kur të vish prapë, mos lejo që të turprohemi ne që në ty besojmë. Le ta shohin të gjithë lavdin tënde. Ti që u dhe njerëzve lirinë e bijve të hyjit, mbroje edhe tash me veprimtarinë tënde të shëlbimit. Le ta shohin të gjithë lavdin tënde.
ti që do të vish si gjyqtar, falua të ndjerve shpërblimin e amshuar. Leta shohin të gjithë lavdin tënde. A ti yn që e në qjell, u shëntrov të emryt, artë mbretria jote, u bë vullnesa jote si në qjell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtore tan, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hy i gjithë pushtetshëm dhe jamshuar, po afrohet festa e lindjes së birit tënd. Ai deshi të bëhet njeri prej Virgjës Mari dhe u lidh përgjithmonë me natyrën tonë njerëzore. Leta adëftoj mëshirën tënde kundrejt nesh, shërptorve të tu të padenjë, në për Zotin tonë Jezu Krishtin birin tënë, që me ty jetonë mbretronë në bashkime shpirtin shenjt hy, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Zotin Abekov në ruajt prej qdo së keqeje dhe në udheq në jetën e pasosur. Amen.